Radio Një ju prezanton ciklin e temave Mos u trishto. Lëmosha sjell paqe. Ndër shkaqet serioze të sjelljes së lumturisë dhe largimit të mërzisë, është edhe të dhënurit lëmosh të tjerëve. Madje kjo është faktor madhor që sjell lumturinë. Jepni nga ajo me çka ju furnizuam ne. Sadakadhënësit e sadakadhënëset. E shembulli atyre që pasurinë e vete japin nga bindje e tyre dhe duke synuar kënaqësinë e Allahut, i përngjan një kopshti në një rafshnalt që i bie shi i madh. E ai i jep fruta të dyfisht. Po edhe nëse nuk i bie shi i madh, i bie një rigë që i mjafton. Allahu sheh atë që veproni. Duhet të bëhet e qartë se shpirt ngushtësia dhe kooperacia nuk u sjell kooperacëve lumturinë që kërkojnë, por përkundrazi, atë mund ta gjejnë vetëm në shpërndarjen e sadakas dhe mirësisë ndaj të tjerëve. Nëse i huazoni Allahut diçka të mirë, ai ju a shumë fishon atë dhe ju fal. Allahu është shumë mirënjohës, i butë. As dhënja e lëmoshës nuk të shton jetën, e as mos dhënja e saj. Megjithatë, dhënësi përsëri fiton. Mos u hidhëro. E nëse të godet shejtani me ndonjë vezves, ti kërko strehim te Allahu, sepse vërtet ai dëgjon e di. I dërguari i Zotit, Muhamedi, duke këshilluar njërin nga shokët e tij, thonte: Mos u zëmëro, mos u zëmëro, mos u zëmëro. Ndërsa kur njeri u hidhërua në praninë e tij, ai i tha: Kërko mbrojtje nga Allahu fuqiplot, të të ruaj nga shejtani i mallkuar. Allahu thot: Vërtet, ata që janë të ruajtur, kur i prek ndonjë iluzion nga djalli, përkujtojnë Allahun, dhe atëherë shohin të vërtetën. Nëse hidhërimi sjell depresion dhe trishtim, Muhamedi shërimin e tyre e sheh në disa pika. Ndërto janë të mësuarit e vetvetes me braktisjen e hidhërimit, të cilët japin kur janë shlirë dhe kur janë në vështirësi, dhe që e frenojnë mlefin, që ua falin të keqen njerëzve, e Allahu i do bamirësi. Dhe ata që u shmangen mëkateve të mëdha e të shëmtuara, dhe kur hidhërohen, ata falin. Abdesi. Hidhërimi është një copë prushi dhe këtë e shuan vetëm uji. Pejgamberi thotë: Abdesi është armë e besimtarit. Gjatë zemrimit, nëse njeriu është në këmbë, të ulet, e nëse është ulur, të shtrihet. Të hesht e të mos flas nëse është i hidhëruar. Të përkujtoj se njeriu i cili fal ka shpërblim të madh te Allahu. Lutje në mëngjes. Më poshtë do t'ju përkujtoj disa lutje të mëngjesit, me të cilat do të fitoni lumturinë dhe mbrojtjen e Allahut nga shejtani dhe xhinët. Disa nga këto dua dhe lutje janë: Na erdhi mbrëmja dhe gjithçka ju nënshtrua sundimit të Allahut. Falënderimi i takon vetëm Allahut. Nuk ka zot tjetër veç Allahut. Ai është i vetmi dhe pa partner. Ati i takon sundimi dhe falënderimi. Ai ka mundësi për çdo send. Zoti im, të lutem të më japësh më të mirën e kësaj nate dhe më të mirën që vijon pasaj. Kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja e kësaj nate dhe asaj që vjen pas. Zoti im, më ruaj nga përtatësia dhe nga dëmi i kryelartësisë. Zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga dënimi i zjarrit dhe vuajtjet e varrit. Zoti im, unë u zgjova dhe po dëshmoj. Dëshmojnë edhe bardhësit e arshit tënd
me lekët të tu dhe gjithë krijesat se ti je Zoti dhe nuk ka tjetër përveç teje. Ti je i vetmi pa partner dhe dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguar i yt. Kjo përsëritet 4 herë. Me emrin e Allahut, me të cilin nuk të gjen asnjë lig në tokë e as nga qielli. Allahu është dëgjuesi dhe i ditur i pa kufi. Kjo thuhet 3 herë. O Allah, kërkoj të më ruash të mos bije në shirk, duke qeni vetdishëm për të dhe kërkoj falje nga ti për atë që nuk di. 3 herë me radhë. U zgjuam në natyrshmërinë e Islamit me fjalën e sinqertë, me fenë e profetit ton Muhamedit, me fenë e babait ton Ibrahimit, i cili që e musliman e jo politeist. Përsëritet 3 herë. I lartësuar dhe i falënderuar qoftë Allahu. Sa numri i krijesave të ti, sa madhështia e mirësisë të ti, sa pesha e arshit të ti, dhe sa të gjitha fjalët e ti. 3 herë. Unë jam pajtuar dhe jam i kënaqur që Allahu të jetë Zoti im, Islami feja ime dhe Muhamedi profeti im. 3 herë. Kërkoj mbrojtje me fjalët e plota të Allahut nga e keqja që ai ka krijuar. O Zoti im, në nësundimin tënd na erdhi mëngjesi dhe në nësundimin tënd vjen mbrëmja. Në nësundimin tënd jetojmë dhe në atë vdesim. Tek ti është kthimi. Nuk ka Zot tjetër veç Allahut, të vetmit pa partner. I ti është sundimi dhe falënderimet vetëm atij i takojnë. Ai ka mundësi për gjithçka. Kurani, libri fisnik. Ndër stimuluesit e lumturisë në jetë është edhe leximi me përkushtim dhe devotshmëri i librit të Allahut, Kuranit. Allahu këtë libër e ka cilësuar si dritë, udhëzues, shërues i zemrave dhe mëshirues. O njerëz, juve ju erdhi nga Zoti juaj këshilla, Kurani, dhe shërimi i asaj që gjendet në kraharorët tuaj, edhe udhëzim e mëshirë për besimtarët. A nuk e studiojnë me vëmendje Kuranin? Por jo, ato janë zemra që kanë drynat e vetë. A nuk thellohen ata mbi Kuranin? Si kur të ishte prej dikujt tjetër veç Allahut, do të gjenin në të shumë kundërthënie. Ky është libri begatshëm. Ne ta shpallëm që t'i studiojnë argumentat e ti dhe që të marrin mësim prej ti ata që kanë mendë. Disa dietarë kanë thënë, Kurani është i begatshëm në leximin e ti, zbatimin e ti, në gjykimin me të, në studimin dhe udhëheqjen me të. Një njeri i mirë tregon, më kaploj depresioni dhe trishtimi. Në ato momente mora në duar librin e Allahut dhe fillova të lexoja ajetet e ti. Papritmas, Allahu i madhërishëm ma shëndëroi këtë trishtim në gëzim dhe qetësi. Është e vërtet se ky Kuran udhëzon për atë rrugë që është më se e vërtet, e besimtarët që bëjnë vepra të mira i përgëzon se padyshim do të kenë shpërblim të madh. Po kështu me urdhrin ton ne të shpallëm edhe ty shpirtin Kuranit. Mos u lodh për të patur famë, sepse ajo ka tatim stresin dhe depresionin. Ajo që prish qetësinë e zemrës së çdo njeriu është dukuria e reklamimit dhe famës ndër të tjerë. Atyre që nuk duan as mendjemadhësi e as ngatërresë në tokë. Allahu thot në Kur'an, dhe dëshirojnë të jenë të lavdëruar për atë që nuk e punuan. Mos u bëni si ata që dolën prej shtëpive të tyre
sa për krenari e për t'i par bota. Një poet thot, lavdërimit e këtë tjerët është tesh që ter atë që e vesh, e nëse mbulohesh me të, ti mbetesh lakuriq. Jeta e mirë. Ndër çështjet madhore dhe aksiomatike që duhen kuptuar nga temat e deritanishme, është se lumturia në jetë nuk mund të vijë pa besim në Allahun, Zotin e botrave. Sikur tërë faktorët që sjellin lumturi të plotësoheshin, pa iman do të ishte e pamundur qetësia dhe lumturia e kërkuar. Prandaj nëse dikush do të kërkojë këtë kënaqësi e lumturi, le të fillojë nga e parë. E ajo është imani. Pra baza e bazës është të kesh Allahun Zot, Muhammedin pejgamber dhe Islamin fe. Kush bën vepër të mirë, qoftë mashkull ose femër, e duke qenë besimtar, ne do t'i japim atij një jetë të mirë në këtë botë, e në botën tjetër do t'u japim shpërblimin më të mirë për veprat e tyre. Pra kemi dy kushte për të patur jetë të mirë, besimi në Allahun dhe veprat e mira. Nuk ka dyshim se ata që bën veprat të mira, atyre i gjithë mëshirëshmi do t'u krijojë në zemrat e tyre dashuri. Ai që i beson Allahut dhe kryen veprat të mira e të dobishme, meriton dy përfitime. Jetë të mirë e kënaqësi në këtë dhe botën tjetër. Shpërblim të madh nga Allahu mëshirë plot. Në Kur'an thuhet: atyre u jepen lajme të mira në jetën e dynjas, në çastin e vdekjes, dhe në jetën tjetër për shpëtim në xhenet. Sprovat janë në interesin tënd. Mos u brengos nga sprovat në jetë, e as mos u shqetëso prej tyre. Në një hadith shërif, Muhamedi thot: Allahu nëse e do një popull e sprovon atë, e kush pajtohet me këtë do të jetë i kënaqur, e kush i dhurohet do të jetë i poshtruar. Allahu adhurohet duke ju nënshtruar atij. Ndër elementet e imanit është të pajtohesh me atë që të është caktuar, qoftë mirë apo e keqe. Ne do t'ju sprovojmë me ndonjë frikë, me uri, me ndonjë humbje nga pasuria e nga jeta, edhe nga frutet. Por ti përgëzoi durimtarët. Ajo që është e caktuar për ne zvaret nga dëshirat tona, sepse ne shpeshherë nuk dimë ç'është e mirë edhe ç'është e dëmshme për veten tonë. Në gjithë këtë, ne jemi të nënshtruar nën përcaktimet e Zotit, të urtit. Çdo njeri sprovohet në varësi të nivelit të imanit që ka. Njerëzit që sprovohen më shumë janë pejgamberët, pastaj njerëzit e devotshëm. Ti, Muhammed, duro, ashtu si kurse duruan të dërguarit e vendosu. Ati që ja do Allahu të mirën, e sprovon atë me sprova të ndryshme. Për këtë Allahu thot në Kur'an: ne do t'ju sprovojmë derisa t'i njohim luftëtarët dhe ata që ishin të qëndrueshëm nga mesi juaj. Po edhe do t'i sprovojmë veprat tuaja. Nga qeverisja në zdrukthëri. Ali ibn el-Memun el-Abasi, i biri i kalifit, banonte në një pallat të lartë. Në të kishte gjithçka që dëshironte. Një ditë, duke shikuar nga dritarja e pallatit, pa një punëtor që punonte tërë ditën, dhe në mbarim të ditës merrte abdes dhe falte dy rekat namaz. Këtë e bënte çdo ditë. Kështu që Aliu një ditë i doli përpara dhe e pyeti për gjendjen e tij. Punëtori i tha: un kam gruan, dy motra dhe nënën time që kujdesen për to. Tër ditën punoi dhe agjëroi që në mbrëmje darkën të hap bashkë me familjen time. Aliu e pyeti: a të mungon ndonjë gjë? Tha: jo,
jetoj i lumtur e shumë i kënaqur. Falenderoj Allahun, Zotin e botrave, për të mirat që më dha. Në këtë rast, Aliu vendosi të lërë palatin e kalifit, ku jetonte me të gjitha të mirat, dhe doli të jetoj jashtë vetëm e vetëm që të arrinte të lumturinë që se gjeti në palat. Pas disa vjetësh, e gjetën të vdekur në një shtëpi afër Horosanit, ku kishte punuar si zdrukthar, por gjithnjë i lumtur me punën e tij. Kurse ata që e gjetën në rrugën e drejtë, ai atyre u ashton edhe më udhëzimin në rrugën e drejtë dhe u ofron mundësi të jenë edhe më të matur. Kjo ngjarje na kujton tregimin e shokëve të shpellës, të cilët ishin në pallatin mbretëror dhe aty gjetën vetëm ngushtësi e shqetësim, sepse në pallat sundonte mosbesimi. Kështu vendosën të dalin dhe të jetojnë në shpellë. Kurani i përshkruan në këtë mënyrë: derisa të jeni izoluar prej tyre dhe prej asaj që adhurojnë ata veç Allahut, atëherë strehohuni në shpellë, e Zoti juaj ju dhuron nga mëshira e tij e gjerë dhe ju lehtëson në çështjen tuaj atë që është në dobin tuaj. Pra, vendi i ngushtë me dashuri dhe iman zgjerohet dhe bashkon shumë njerëz.